Salam alaikum. Eu sunt venit la emisiunea de Google Afaceri și eu transmit direct de toate televiziunile de via Tumiti. Că emisiunea mi-a herit un sol de realizare o mică și de la 6 extern de Tumiti. Sunt te, că mi-a tectuat o din punctul de lor, să vă mulțumim să vin. O din lor, salam alaikum. Salam alaikum. Vin să iau pe sfârșit, sunt tu. În de el parte. Și vă sunt doar cu dreagul, doamna Svegă, inșallah, de Sakshila, pe mi-a bine să cec e ca pe de maherit, ndërsa ju mund të shkruani pyetjet tuaja përmes numrit telefonit ton 044-532-200. 542-200. Shkruani pyetjet tuaja ndërsa po dhemi ndërruan në vjen Allah, inshallah dhe të përgjigjet në pyetjet që ju parashtroni në numrin tim inshallah dhe keni kënaqur të shohim të. Që ju vëre në emër të Allahut, në emër të Allahut. Selam wa rahmatullahi wa barakatuh. Po do të ulë gjatë që kemi pas ndoshta një shumë pa ulë Ramadan dhe jemi këtu për sërë një mision të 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 بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ثم أما بعد فلندروم الله من الأرسوم شنك بات موندر ونهر براتي كثيمي لجرات أفتونا تات بسمويت بكونت رمضانت دوك لوتر الله من الأرسوم شنك برانو إبادت أجريمت إبادت نماز دي جدا إبادت تيتر إتسلي është mundësu nga ona Allahot që ne ta mojmë këtë mujtë bekum. Këshila ime për sante, insha Allahu Teala, do tjetë një hadith pe hadithet pe pejgamberit alehi salatu o salam, i cili ka të bajnë pikrisht me disa qështje dë besimit. Pikrisht me dashurin dhe Allahot, dashurin dhe pejgamberit alehi salatu o salam, pastaj dashurin dhe njerëzve tjetër dhe moskëthyrja e ti në kufër ose mosbesim Allahu na lut. Transmeton hadithin e Nesi radhiyallahu anhu, shërbëtori pejgamberit alayhi salatu wasalam 10 vite me radh, i cili thot se pejgamberi alayhi salatu wasalam ka thënë: "Thalathun man kunna fihi wajada bihinna halawata al-iman." Ka thënë se tri gjëra tek kush gjenden, ai me to e ka shiju ëmbëlsinë e imanit. Parën prej tyre ka thënë pejgamberi alayhi salatu wassalam: "Men kan Allahu wa rasuluhu ahabbu ilayhi mimma siwahuma." Ahabba ilayhi mimma siwahuma. Fot pejgamberi alayhi salatu wassalam pikën e parë, pra të jetë Allahu i madhnum dhe pejgamberi alayhi salatu wassalam më dashur te ky person se çdo kusht tjetër. Do të pika e parë realisht përmban dy gjëra, do dashurinë ndaj Allahut madhnum, pastaj dashurinë ndaj pejgamberit ti Muhammedit alayhi salatu wassalam. Pra ne fillimisht do të ndalemi tek dashuria ndaj Allahut madhnum. Është e ditur se në zemrën e besimtarit nuk guxon të ekzistojë diçka që e don më shumë se Allahun e madhnum, krijuesin e tij. Nëse Allahu është ai i cili e meriton këtë dashni nga robi i tij, qase Allahu ati ka mundsuar çdo gjë. Allahu është ai i cili e ka prunë këtë jetë. Dhe Allahu është ai i cili i jep çdo të mirë në këtë jetë, dhe nëse ka qenë prej atyre që i ka përfill urnat e krijuesit të tij, do t'i jep shpërblim të madh që veshi kur nuk e kanë dëgju, syri kur nuk e ka pa, dhe zemra e tij kur nuk ka menduar për shpërblime të tilla, pra siç është xheneti në botën tjetër. Pra dashuria ndaj Allahut të lartësuar do të jetë te robi mbi çdo sen tjetër. Do të jetë urnat e Allahut dhe parimet e ti që i ka zbrit në Kur'anin e madhnum ose përmes pejgamberit alayhi salatu wasalam do të jenë më madhështore në zemrën e ti se çdo sen tjetër, edhe se vetë vetja e ti. Për me vërtetu se si një person e don me të vërtet Allahun e madhnum, ose si me gjetë ne se një person me të vërtet është ka e don Allahun e madhnum, atëherë Allahu i lartësuar na ka tregu në Kur'an se si bëhet një gjë e tillë. Ka zbrit një ajet në surën Ali Imran, ku djetarët e tefsirit ose komentimit Koranit këtë ajet e kanë quajt, ajeti i cili i sprovon njerëzit dhe i vërtetën dashurin me të vërtet që e kanë ndaj Allahut. Thotë Allahu i madhnum këtë ajet kuranor, që përësit profetin tonë Muhammedin alayhi salatu wassalam më ju thonë umetit ti, pra robërve të Allahut: "Kul in kuntum të hibbun Allaha, fattabi'uni yuhibbukum Allah." Thuaj ti o Muhammed robërve të mi, pra, nëse ju me të vërtet e doni Allahun, atër pasoni mua, atër Allahu do t'ju doj juve. Do t'Allahu i madhnum e ka vun kusht
që ne me të vërtet nëse e dojmë Allahun, atëherë duhet jemi gjithqysh pasus të pejgamberit alayhi salatu wasalam. Përndryshe nëse ne pretendojmë se e dojmë Allahun, ndërsa realisht jemi larg sunetit pejgamberit alayhi salatu wasalam dhe pasimit tina, atëherë kjo është një gënjeshtër që ne mundohemi t'i gënjejmë tjerët me ta e fillimisht vetën. Gjasë Allahu e ka vënë kusht. Nëse ti pretendon se e don Allahun, atëherë duhet të vish me kushtin që e ka vënë Allahu këtë ajet kuranor. Pra ta pasosh pejgamberin alayhi salatu wasalam. Tash ne njerëzit, nëse shohim tek ti se je prej atyre që e pason pejgamberin alayhi salatu wasalam, atëherë thojmë se filani me të vërtet është duke e dasht Allahun ashtu siç ka pretendu. Përndryshe nëse ne e shohim një person se pretendon që e don Allahun, ndërsa realisht e shohim se është shumë larg sunetit dhe pasimit pejgamberit alayhi salatu wasalam, atëherë thojmë se ky person është duke gënjur, ngasë është kusht që me dasht Allahun në vërtet me pasu pejgamberin alayhi salatu wasalam. Do të kesh dashuria ndaj Allahut mallnum, e cila do të jetë mbi dashurinë e çdo kujt tjetër. Pastaj vjen dashuria ndaj pejgamberit alayhi salatu wasalam, e cila është cek pra në pjesën e dytë të pikës parë. Po ashtu dashuria pejgamberit alayhi salatu wasalam është një çështje shumë me rëndësi në imanin e besimtarit. Dhe se nga krijesat nuk guxon muslimani me dash dikën tjetër më shumë se pejgamberin alayhi salatu wasalam. Do dashuria ndaj tij duhet të jetë mbi çdo krijesë. Do të adush ata ma shumë se nanën tënë. Do të adush pejgamberin alayhi salatu wasalam ma shumë se babajnë tënë. Po do të adush pejgamberin alayhi salatu wasalam ma shumë se dhe vetën tënë. Gjasë është transmetu pe Omerit radiallahu anhu, se një dit pejgamberin alayhi salatu wasalam me kishte ka për dore, dhe Omeri kishte thonë, oj, dërgumi Allahut, ti të kun je më i dashur se çdo sen tjetër, do të pe krijesa, përveç vetës timin. Atër pejgamberi alayhi salatu wasalam i tha, jo Omer, përderisa të jam i dashur tek ti, edhe më shumë se vetja jote. Atër Omeri radiallahu anhu pa hezitu, pa u mendu fare, tha, oj dërgumi Allahut, ti tek unë e jetasht më i dashur edhe se vetja ime dhe se çdo krijesë tjetër. Kështu kanë qenë shokët e pejgamberit alayhi salatu wasalam dhe kështu ka qenë dashuria e tyre ndaj pejgamberit alayhi salatu wasalam. Pra dashuria ndaj pejgamberit alayhi salam do të jetë mbi çdo krijesë tjetër. Nëse një urdhër i nanës ose një urdhër i babës bjen kundërshtim me një parim që e ka vënë Muhamedi alayhi salatu wasalam, atëherë urdhri i nanës dhe urdhri i babës bjen poshtë, ndërsa duhet përfillet në mënyrë obligative urdhri i pejgamberit alayhi salatu wasalam. Rastin e Omerit radiallahu anhu, nëse e marrëmi dhe meditojmë, e shohim se shokët e pejgamberit alayhi salatu wasalam me të vërtet e kanë kuptu se çka do të thot me dash pejgamberin alayhi salatu wasalam. Nëse marrëmi dhe mendojmë dhe meditojmë rastin e Talhas radiallahu anhu dhe ngjarjen e tij në luftën e Uhudit me pejgamberin alayhi salatu wasalam, ne gjithë e dimë se në pjesën e dytë të luftës së Uhudit do të besimtarët janë shpartalluar. Dhe një pjesë e besimtarëve dhe sahabive do të janë ngjitur në kodrën e Uhudit me pejgamberin alayhi salatu wasalam, cilët kanë qenë më pak se 10. Dhe kështu mushrikët e Mekës kanë vrejtë se pejgamberi alayhi salatu wasalam me një pjesë, me një grup sahabive është ngritur në kodër. Dhe kanë filluar që vazhdimisht gjuajnë drejtim pejgamberit alayhi salatu wasalam. Ka se qëllimi i mushrikëve ka qenë që ta mbysin pejgamberin alayhi salatu wasalam. Një prej tyre që ka qenë me pejgamberin alayhi salatu wasalam këtë vend, do të në kodrën e Uhudit, ka qenë edhe Talha radiallahu anhu, i cili kur pa se shtizat vinin vazhdimisht në drejtim pejgamberit alayhi salatu wasalam, nuk kishte mundësi që t'i ndalë ato përveç se del me trupin e tij para trupit pejgamberit alayhi salatu wasalam. Dhe çdo shtizë e cila vinte drejtin pejgamberit alayhi salam ngulej në trupin e Talhas radiallahu anhu. Do të kur meditojmë këtë ngjarje, e shohim se Talha radiallahu anhu e ka kuptuar se me të vërtet pejgamberi alayhi salatu wasalam duhet edhe më shumë se vetja e jote. Gjasë ky e bën i vetën der vetëm e vetëm që pejgamberit alayhi salatu wasalam mos ta godet qoftë edhe një shtizë, mos i ngulet qoftë edhe një shtizë. Edhe pse vdesa i nuk është me rëndësi, qase e ka kuptuar një hadith ku pejgamberi alayhi salatu wasalam ka thënë la yu'minu ahadukum
nuk ka besu askush pe juve, hatta e kune e habbe i lejhi min walidihi wa waladihi wa nasi e gjmai. Nuk ka besu askush pe juve, për deri sa mos kem ma i dashur të kaj, se babaj vet, se fmite vet, dhe se gjithë njerëzit tjerë përgjësi duke përfshinjtur dhe vetën tonë. Do Talha radiallahu anhu e ka kuptu këtë hadith, dhe ka ditë se çfarë kuptimi ka ky hadith, dhe ka ditë se dashuria ndaj pejgamberit alayhisalatu wasalam do të jetë me fjalë, me bindje fillimisht, me fjalë dhe me vepër. Jo vetëm ta shpresh me gojë se unë du pejgamberin alayhisalatu wasalam, pastaj të veprosh në kundërtën e asaj që ka porosit vetë pejgamberi alayhisalatu wasalam. Kështu ka qenë shokët e pejgamberit alayhisalatu wasalam dashurinë ndaj tij. Pashtu transmitohet për Enesit radiallahu anhu në një hadith tjetër, tregon se kem qenë duke nejt me pejgamberin alayhisalatu wasalam, dhe erdi një njeri, një beduin, dhe e pyeti pejgamberin alayhisalatu wasalam, oj dërgumi Allah, kur do të ndodhë kiameti? Mirë po pejgamberi alayhisalatu wasalam heshti, mirë po beduini insistoi që ta ban prapë këtë pyetje. Dhe kështu pejgamberi alayhisalatu wasalam pas një pauze pyeti, ku është ai cili bëri pyetje më herët për ditën e kiametit? Ai tha, unë i dërguam i Allahut. Atëherë pejgamberi alayhisalam e kthei pyetjen tek ai dhe i tha, po çfarë ke përgatitur për ditën e kiametit, nëse ti je kaq interesuar ta dish kur do të ndodhë? Po to i dërguam i Allahut, unë nuk kam përgatitur diçka të madhe nga ibadeti. Nuk kam namaz shumë. Do të është fjala jashtë farzëve, se për farzët me ilon nuk është diskutuar nga pejgamberët alayhisalatu wasalam. Mi po është fjala për namaz nafile. Nuk kam shumë agjerim nafile, vepra tjera nafile, vullnetare. Mi e po thot një sen e di sigurt, se unë e dua Allahun dhe pejgamberën alayhisalatu wasalam. Atër pejgamberi alayhisalatu wasalam e tha një fjalë, el mer'u ma'a man ahab. Tha, njeriu do të jetë pranë ditën e kiametit me ata cilin e do. Thot, e do me të vërtet, jo vetëm me majë gjumës. Atër thot e nesi radiallahu anhu, vallaj, thot, nuk në ka gëzu asen më shumë se sa kjo fjallë e pejgamberit alayhisalatu wasalam. As një hadith që e ka thonë pejgamberi alayhisalam, më herët nuk në ka gëzu ma shumë se kjo hadith i pejgamberit alayhisalatu wasalam. Nga se thot, unë e du pejgamberin alayhisalatu wasalam. E du, thot, Ebu Bekrin dhe Omerin, edhe pse nuk muj me arrit punën e tyne. Që të thot, me dashurin që ka ndaj pejgamberit alayhisalam, ndaj Ebu Bekrit dhe Omerit radiallahu anhuma, shpreson që Allahu me ngjall me ta ditën e kiametit. Kështu kanë qenë shokët e pejgamberit alayhisalatu wasalam, të përpik dhe kanë vërtetuar dashurinë e tyne me veprat e tyne ndaj pejgamberit alayhisalatu wasalam. Ndërsa ne, nëse kthehemi mas 1400 vite në kohën tonë, dhe shohim se shumë musliman pretendojnë se me të vërtetë dojnë pejgamberin alayhisalatu wasalam. Mi por alish kur ne i shojmë veprat e tyne, na del e kundërta. Na shojmë se fëmijët to janë gjendje që din emrat e gjitha ekipeve të futbollit, dërsa nuk janë gjendje me ditë se si e ka pos emnin pejgamberi alayhisalatu wasalam, ose si e ka pos emnin vajzat e pejgamberit alayhisalam, ose si e ka pos emnin djali i pejgamberit alayhisalam e kështu me radhë. Do të është në gjendje me imsu me mira emra të pabesimtarve që luajnë futbol, dështë nuk është në gjendje me imsu për pejgamberin alayhisalatu wasalam, i cili është pejgamberi ju. Do të realisht të përgjësia i bjen prindrit, i cili nuk përkujdeset për fëmijën e ti. Do të është në gjendje që fëmija e ti të mësën çdo gjonë, moshën 3 vjeqare, 4 vjeqare, mi po nëse e pyt diçka në lidhje me fejnë, ose pikrish në lidhje me pejgamberin alayhisalatu wasalam, e shojmë se ai nuk din as gjanë nga kjo. Atër si mujna na me pretendu që e dojmë pejgamberin alayhisalatu wasalam. Po ashtu tregohet një rast tjetër në kohën e pejgamberit alayhisalam, se njani pej shokve ti, pej sahabive të ndërum, sa herë që ka shku në shtëpinë e ti, është këthy të shtëpia pejgamberit alayhisalatu wasalam. E ka po pejgamberin alayhisalam, është këthy në shpiti, prapë është kthyer te pejgamberi alayhisalam, dhe pejgamberi sa më ka vrejtë një gjatë tillë. Do të kuqëndron çështja te ti. Do të thërë që shkon në shpiton dhe kthehesh prapë tek unë. Do të i dërgoj mi Allahu. Kur po shkoj thotë në shtëpi,
dhe po mendoj me vete, edhe sikur Allahu të mban mu pe banorve të gjennetit, do të grada jem nuk do tjetë me gradën tonë në gjennet. Dhe kështu që unë prapë nuk muj më të po në gjennet, ka se ti e në gradën më të nalë gjennetit, dërsa në mund t'jem dështë në gradën më të urë gjennetit. Atëherë thot, po vi po të shumë këtë botë, mënyrë që mos gjenë dekja të mdojnë pejteje dhe mos më të po ma. Pastaj, pejgamberi alayhiselam prap e ka thonë këtë fjallën cilën e cekum me herët në hadithin e nesë, radiallahu anhu, se njeri do tjetë me ata që i dënë. Do të kjo shoki pejgamberit alayhiselam, sun ka ban balë me nejtë në shpinë e tina, pa e pa ftyrën e pejgamberit alayhiselam. Mirë po nëse vim 14 shekuj në kohën tonë, që farë ndodhë? Pikrisht nga njerëz që pretendojnë se e dojnë pejgamberin alayhiselam, që farë ndodhë? Kur ta shoj një djalë tri me sunet pejgamberit alayhiselam, ju dhamin syt. E shojnë se një djalë i ri ka lëshu mjekrën, e cila me gjitha me dhebet është sunet mas pakti, i dhamin syt me po. Do të realisht janë të dhim syt me po pejgamberin alayhiselam. Veç kësaj, jo që i dhamin syt me të po, ty me mjekrë, ose me një sunet tjetër pejgamberit, sam që te praktikon, në gjetë dhe lafe tjera dhe thotë se këta marrin rogë për këtë mjekër, këta marrin rogë për këtë punë dhe për atë punë, Allahu do t'i paguin ditën e kiametit. Kemi haxhi, cilët mendojnë kështu, kanë shku në haxh, kinëse me bë haxh për Allahun e madhnum. Kanë shku me bë haxh në venin e pejgamberit alayhiselatu wasallam, ku ka lindë ai. Dërsa e urrejnë sunetin e pejgamberit alayhiselatu wasallam, ma shumë se urrejnë haramet cilat janë mrena në shpijat e tyne. Gjemët e tyne nuk e shkelin xhamin kur. Vajzat e tyne dalin gjysum lakuriqe, kjo nuk ju pengon. Ju pengon syneti i pejgamberit alayhiselatu wasallam. Atër ku është imani jonë? Ku është dashuria jonë ndaj pejgamberit alayhiselatu wasallam? Me gojë mund pretendojmë çfarë dush. Mi po vepra jonë është ajo e cila tregon realitetin e dashurisë tonë ndaj pejgamberit alayhiselatu wasallam. Nuk guxon besimtari që ta lejoj vetën e ti që një sunet i pejgamberit alayhiselatu wasallam t'ia vret syt. Nga se kjo automatikisht aludon se ti nuk e don realisht pejgamberin alayhiselatu wasallam. Dhe sigur pejgamberi alayhiselatu wasallam ti shkin kohën tane, ti nuk do të kishe pas dëshirë me pa, nga sa i ka qenë me mjekër ose me sunet e tjera. Kështu që du të ketë kujdes çdo besimtar. Asë është kjo është nga çështjet e besimit. Ti dëshmon se pejgamberi alayhiselam është i dërguar i Allahut, dhe kjo është pjesë e shahadetit që me ti me hin në Islam me ta. Dërsa realisht do të veprimet e tija, sunetet e tija, miratimet e tija, hadithet e tija janë pikrisht në kundërshtim me veprën tonë. Allahu mos na bën prej atyre që na vrahën syt ose na dhamin syt kur e shohim duke u ngjallë në sunet i pejgamberit alayhi salatu wasalam. Kjo është dashuria ndaj pejgamberit alayhi salam dhe kjo është pika e parë. Do dashuria fillimisht ndaj Allahut si krijues, pastaj dashuria pej krijesa duhet të jetë më e madhe ndaj pejgamberit alayhi salatu wasalam. Pastaj vazhdon pejgamberi alayhi salatu wasalam këtë hadith dhe thot: "Wa man ahabba al-mar'a la yuhibbuhu illa lillah." Dhe ta doj një person, mi po mos ketë asë një interes tjetër për ti, po të adonë vetëm për Allah. Do të kjo është pej argumentëve që të regonë se ti e ke shiju ambëlsin e imanit. Me dash një njeri për hirë të Allah. Mos me dash pëse është pasunik. Mos me dash pëse ka pozita tjenë në shtetë. Mos me dash pëse ka najtë mirë që ta sjellë. Ose ka najtë pozit tjetër. Mirë po e do vetëm për hirë të Allah. Dhe dashuria jote ndaj ti është vetëm për hirë të Allah. E kur ti e ban këtë, atëherë ky miki joti që ti e do veç për hirë të Allah, do tjetë miki joti edhe në kiamet. Dërso çdo dashuri tjetër, ose çdo miqësi tjetër mes njerëzve, e cila nuk është për hirë të Allah, do tjetë armiqësi në ditën e kiamet. Si që ka thonë Allahu i lartësuar në Kur'an, al-akhillau Jaume idhin, ba'duhum li ba'din aduhun, illa l-muttëqin. Ka thonë, atë ditë, gjdo miqësi, do të shëndrohet në miqësi. Me preashtim asaj miqësi e cila ka qenë, për hirtë Allah, me dhe vëqëmëri.
Tot nëse ti ke arritur që në këtë botë ta gjesh një mik që e do vetëm për hir të Zotit, duke mos pas asnjë interes dynjas, atëherë ti me këtë mik do të jesh edhe në kiamet bashkë. Edhe në ditën kur ke nevojë më shumë ti për një mik. Po ashtu me një hadith tjetër që transmeton Ebu Hurajra radhiyallahu anhu, ku ka thënë pejgamberi alayhiselam se 7 kategori njerëz do të jenë në hijen që Allahu do ta bëjë ditën e kiametit, ku nuk ka hije përveç se kësaj hije të Zotit madhnum. Një prej tyre është dy persona që janë dash për hir të Allahut. Dhe janë nda për hir të Allahut. Do të nëse ti dejtash nuk e arrit me e gjithë një person që e do për hirtë Allah, atër mos zene nesër mja, duke mos pas dikan njetën tane që e do për hirtë Zotit më nënë. Pashtu, do të nëse ti e do në dikan për hirtë Allahut, kjo automatikisht është shenjë se Allahut do në ty. Ka se është transmitu me një adit për pejgamberit alejhiselatu vesselam, kur ka tregu për një person i cili ka jetu para neve, do të para umetit Muhammedit alayhisalatu wasalam, se një ditë është nis me shku me vizitu një shok tina me një vend tjetër. Dhe në mes rrugës dikuj ka dal një melek në formën e njeriu dhe i ka thonë, për ku je nis o filan? Do të jam nis me vizitu një vlla tim në filan vend. Do të kina i farë interesit dynjas pe ti? Jo, thot nuk kam as një interes. Mi po thot e du për hirë të Allah. Atër këj melek i thot, të du në përgëzoj, nga së një më thot një i dërgumi Allahot të këti, edhe Allahot dëmë tyje, qysh e ke dash ti këtë person. Dhe nëse ti ke qeni sinqert, me të vërtet dashurin dhe i këti personi, atër dije se Allahot dhe të doj ty. E qëfar ndodhë me ty nëse Allahot dëmë? Êshtë regu me një hadith tjetër për pejgamberit alejhiselatu vesselam, ku ka thonë se, kur Allahot e dënë një rob, e të rëtë Gjibrilit, me lekun më të zgjedhur pej me lajke, dhe i thot, o Gjibril, unë e du filanin, atër duaj edhe ti. Dhe Gjibrili e don filanin. Pasta i urdon që me thirë, në qiem, dhe me thonë, Allahu e don filanin, atër duajin edhe ju. Dhe banorët e qielit e dojnë atë person. Pasta i thot, i vihet pëlqimin këtë botë, thot në tokë. Thot, nëse ti arrin me dash, dikan për hirtë Allahot, duke mos pas asnjë interes prej ti, atër fillimisht do të dish se Allahu do në ty. Kur Allahu do në ty, do të dojnë edhe gjitha me lajket. Kur dojnë ty gjitha me lajket, ka më të vënu pëlqimin të tokë dhe kanë më dasht edhe njerës tjerë. Dhe kështu, ti do t'jesh në botën tjetër për aty në shpëtumve, ka se Allahu kanë e donë, do thot ka me përfshime mëshirën e ti në ditën e kiametit. Pra edhe njëherë, do të si përfundimi i kësaj pike, mos zën e nesërmja nëse ti nuk e ke një person që e don vetëm për hir të Zotit dhe nuk ke asnjë interes të kësaj bote prej ti. Mirë po e don vetëm për hir të Allah. Pastaj vazhdon pejgamberi alayhisalatu wasalam dhe thot: "Wa man yakrahu an yarji'a ila al-kufri kama yakrahu an yulqa fi'n-nar aw an yukdhafa fi'n-nar." Do të pastaj ta urrejnë këtë person që më u kthynë më zbesim, ashtu qysh urrejnë në Uhud në zjarë. Do të besimtari kështu do të arruj imanin e ti. Do të aj angazhimi për ruajtjen e imanit, besimit ti, do të jetë sikur se angazhimi ti, kur dikush donë me Uhud në zjarë dhe kë reziston. Para me ndonë e se cili vetën, nëse dikush donë me të hudhë me një zjarë. A do të kishë ne duar kryshtë edhe më thonë, hudhëm së në s'ka gajle, s'prish punë, vëllaj do të rezistoj mënyrën më të madhe që është e mundur. Se që thonë ne me mishë me shpirtë. Kështu pikrish duhet të rezistoj njeri jo, që mos bjen në kofër ose në shirë. Të arruj fejën e ti, të arruj dinin e ti, mi po ne e shohën në kohën tonë, se nuk kemi interesim nga vetë muslimanët që të arruin imanin e tyre, të arruin besimin e tyre. Nëse sprova më e vogël e godet, i smuhet një antar i vogël e me një smundje shumë thjesht në familjen e ti, është në gjendje me i gjetë 100 falltor me e që me ashkru një hajmali ose me ashkri një plumb. Nga se kja shirkë
Ndërsa kjo është shirk. Po e kërkon shërimin të dikush që nuk është kompetent për shërim. Nga se shërimi është dorën në Allahut madhnum. E kështu gjana tjera cilat janë pe i kufrijatë ose pe i shirkijatë vallaj në arrujt. Pra besimtari do tjetë i angazhu maksimum që të arruj imanin e tina, të arruj besimin e tina, të përtrim besimin e tina me veprat mirë. Nga se nëse marmi një shembut shumë praktik, do e kuptojmë se çfarë do thot me rujt imanin. Ne edhim se imani është një kokër e mbjellon shpirtin e çdo personi. Dhe se njeriu kur të linë në tërshmërinë e besimit islam, në tërshmërinë e islamit. Pastaj prindët e tij, nëse janë musliman, vazhdon edhe foshnja të jetë musliman. Nëse janë katolik, do të edhe foshnja do t'i përket besimit të prindëve të tij. Nëse janë jahudi, i përket besimit të prindëve të tij e kështu me radhë. Pa marrë parasysh fenë që janë, edhe foshnja do të rritet me ta. Po elhamdulillah ne jemi prej baballarëve dhe nanave që kanë qenë edhe janë elhamdulillah musliman. Dhe ne pikrisht e kemi zgjedhë këtë rrugë. Pastaj ti do të angazhohesh me rujt tonë. Si? Nëse e merr një lule edhe mbjell në kopshtin tënd. Edhe nuk e ujit fare tonë verën. Çfarë ndodh me këtë lule? A zhvillohet kjo lule ose kjo bim? Po dyshim që nuk zhvillohet, sidomos në fatin që ka marrë si vjet, do të vesh këtë mëna javës dhe do të thohet. Pikrisht kështu është imani yt në zemrën tonë. Është një bim që Allahu e ka mbjell në zemrën tonë. Nëse ti nuk i nën, do të vazhdimisht hazër me ujit, me punë të mira, si që është namazi, si që është zeqati, si që është agjerimi, si që është sadaka, respektimi prendve, do të mirësia ndaj tjerve, e kështu me ratë, nëse ti vazhdon që ta ujit vazhdimisht imanin ta, dhe të përkujdesës shpërta me këto veprat mira, atëherë ti e ke zhvillu bimën e imanit në zemrën tonë. Mirë po nëse je prej atyre që e ujit një herë në bajram, ose dy herë në vit, bajramu në bajram, aja do të thahet ndështë. Nëse një lule e cilja ujit e dy herë në vit, aja thahet. Nëse reziston mësë me u thahet, fryta s'mun me japë. Nuk ka fryta. Nëse s'ka fuqi me ba fryta. Kështu është imani çdo besimtari. Është një bimë në zemrën tënde që ti duhet përkujdesesh për ta, para se të përkujdesesh për çdo gjë tjetër, dhe do të jesh i kujdesshëm që mos bësh një vepër e cila është kufër ose e cila është shirk, dhe ti ta prishësh imanin tënd dhe bimën tënde në zemrën që ta ka dhënë Allahu i madhnum me atë kufër ose me atë shirk. Allahu na ruaj. E lutim Allahun në lartësim që të na bëjë prej atyre që e dojmë Allahun me të vërtetë. E dojmë pejgamberin alayhis salatu wassalam me të vërtetë. Dhe e kemi paktën një person jetën tonë që e dojmë për hir të Allahut dhe ta urrejmë kufrin, mosbesimin dhe shirkun më shumë se urrejmë që të hudhemi në zjarrin e xhenemit ose në zjarrin e kësaj bote, dikun Allahu na ruaj. Kujdesu Allah shpëlbej për këtë ligjërat të mirë dhe shpjegimi mjaft fantastik, them ashtu kushtimisht për hadithin e pejgamberit alayhis salam. Ne pa humbur kohë do të vazhdojmë me leximin e pyetjeve se kemi mjaft dhe nuk besoj që do të kemi kohë, mirëpo i rës që sa më shkurt mundësisht. Pra, nëse ka mundësi, mundësi që të shkurtohet, do ta shkurtojmë me izin të Allahut. Domthonë shkojmë me pyetjen e parë, thotë selam aleikum, domthonë është fjala për kreditin, a lejohet të merret kredit edhe si është shpjegimi i kësaj çështje që është mjaft aktual, domthonë shumë ndoshta edhe haxhilesi që të sekt edhe ju më herët edhe po më parasysh mund familje të ndryshme marrin edhe nuk e kanë parasysh këtë gjë hiç. Po ndoshta edhe mund ndodhë se për kredit me shkon haç. Mund ndodhë edhe kjo tek ne, nuk është çudi. Nuk është çudi. Sa i përket çështjes kredite, është një prej gjërave që është popularizuar shumë tek ne. Fatkeqësisht shumica e muslimanëve nuk e dinë se marrja e kreditit është prej mëkateve të mëdha. Ka sa ajo llogaritet me marr ose me dhën parë me fajde siç i thojmë ne ose me komat. Ka se ti i merr 100 euro shembull, dush me i çu 110 euro me i dorëzu në bank. Ose mënyra tjera që vetë janë shumëta, mirë po sido që të jetë, do ti merr më pak ndërsa dorëzon më shumë se ç'ke marr. Do të kjo të prica që është pe shumë më se ti e merr, atë kjo llogaritet komat ose fajde. Por mos me zgjat shumë pejgamberi alayhis salatu wassalam me një hadith ka thonë:
Allahu i ka mallku, e ka mallku ata që ep kredit, ose komot, ose fajde, edhe ata që merr. Edhe ata që e shkruan kontratën, edhe dëshmitar që dëshmojnë për këtë kontratë. Këtu kisha me cek edhe një çështje shumë interesant, cilës nuk javnojnë veshin shumë gatrit edhe muslimanëve sa. Për shembull, nëse unë duam të marr kredit, mirë, po nuk kam bules për atë kredit. Do të më shitë diçka në hipotekë për me marr atë kredit. Edhe tash vite tek ti e di që e ke një veturë të mirë ose një kamion të mirë ose një shtëpi të mirë. Edhe çfarë thën? Tham, a ka mundësi ti me garantu për mua? Unë e pe marr kreditin. Do të skit baj me kredit kurrë, vetëm garanto për mua. Edhe ne bëm me çaj zemër mirë, çaj dorësh lirë. Po i thon, s'ka problem. Ne nën shkrim, çam kushton mua? Të kushton me mallkim të Allahut. Kasë Allah e më ka malku ata që e shkru marveshjen edhe ata që është dëshmitar për atë marveshje, nga se me pëlqimin tanë realizohë taj mëkat. Êshtë Allah në Koran ka thonë, wa ta'awanu alel birri wa taqwa, bashkunoni me zvetin pun të mirën dhe vëqëmëri, wa la ta'awanu alel ithmi wa l'udwan, dërsa mëz bashkunoni me zvete në të këqijat dhe në armisi, dhe të mëkatë dhe në armisi. Allahu në rujtë. Do të gjithë ata që marrin kredit, ata që dhanë kredit, ata që dëshmojnë për atë kredit, dhe ata që i shkruajnë atë marrëveshje për atë kredit, do të hinë nën mallkimin e Allahut më vonë. Atëherë thojmë se nuk ka bereqet paja. Si mund të ketë bereqet paja kur ti direkt je i mallkuar nga Zoti më vonë? Si mund të ketë bereqet? Shifra zyrtare për vitin 2011 është se 400.000 familje kanë kredit. Që i bjenë pëthuj se 100% e popullit Kosovës, është kredit. Si mund të ketë bereqet të këne? Kur pëthuj se i gjithë popullit jo nështë i mallkuar, nga unë Allahit mallkuar, s'ka bereqet. Edhe për deri sa ne nuk fillojmë me ndryshu vetën tonë, atër mështë presim ndryshim për Allahit mallkuar. Nga sa Allahu nuk indimon një popullit, nësa ata nuk indimojnë vetën e tyre fillimisht. Allahu ka thamë Kur'an, Allahu nuk e ndryshon gjendjen e një populli, për deri sa ata nuk e ndryshojnë fillimisht gjendjen e vetë. Po ashtu ka thonë, intën surullah e janë surkum. Nëse ju nuk e ndihmoni Allahun, do të fejnë e ti, Allahu nuk do t'ju ndihmoj juve. Për këtë arsye i shojmë të probleme. Për këtë arsye i shojmë të telashe. Për këtë arsye i shojmë se s'ka bereqet parja ju. S'ka bereqet puna ju. S'ka përparim. Nga se gjithë ina përfshin mallkimin e Allahut, Allahu na drejtoft. Kjo do të thotë që edhe ne friksohemi atë shumë prej riskut, apo jo? Domthonë duke shkuar me marr në kredi se po vdes me unë apo diçka të tillë. Pa dyshim, mirë po, më bë Allah harrova diçka të cekë edhe më interesant se marrja e kreditit. Tek ne është interesant, do të psikologjia e jon është shumë interesant. Si popull jemi do të veçantë. Vetëm të këne ndodhë merë kredit për me realizu një haram tjetër. Do të merë haram për me realizu haram. Qësh ndodhë kjo? Merë haram kredit për me shku në deti, me ekspozu familjen e tina para krejt dynjas. Merë kredit me e pagu muzikën dasme në djale, para me ndodhë. Merë kredit me i ble vajzës, fistan, gjysëm lakureq për mbramjet maturës. Me i thonë qika e filanit, e kështu me radhë më katët, më sti një radhazi. Kjo është qudi, unë nuk e di se si a kemi qitë rrethe. Do të zhytëm i kështu më katët, pa me ndu fare, kjo është e të mërshme. Po pa dyshim që kjo lidhët edhe me riskun, nëse friga pe i riskut, se po desun e unë, ose diçka e tillë, do të ishty njerëzit që sigurojnë të holla. Si mund frigosh ti për riskut, kur Allah ty ta ka shkru, sa ke qenë barkun e nanës ta në riskin. Nuk mundet me e marrë askush riskun tonë. Vetëm se dush të bajsh mundin ti, dush të marrë shkacet, që Allah ta sjellat risk. Dush të e keni po një shembul i cili ishte në internet para disa ditë, me atë harduce një aponikë. Do të 10 vite ka qëndru mrenat rasa.
që ja kanë gëzhdu kamën, kur e kanë izolu shtëpin, 10 vite ka arnu në atë gjendje, do të i kapën drasa hardhuca, dhe nuk ka vdek. Nga se ka pas rezit me jetu. Kur e kanë analizu se si ka mundur tjetoj kjo hardhuc, ka që vite me rap, pa lëviz për i venit, kanë pas e një hardhuc tjetër, është angazhu vazhdimisht që t'ja qënë ushqimin hardhuce, se cila ka me të pengë aty. Ose një rast tjetër i cili ka ndodhë në Medinën e Resulullah sallallahu aleyhi wasallam, ku një profesor e joni ka tregu atje, se një për i fshimje ti, ka qeni më shumë. Dhe duke usidhë në borën e ti dhe rrëdhë bunarit, ju kanë mirë men dhe karam bunar. Dhe kështu kanë shpejtu familja ti dhe kanë dzenë nga bunarit. Dhe e kanë shtrinë krevat, dhe e kanë pru një gotë qumsh me e pi. Pas e pi qumshin, relaksohet, pushon, vinë disa shok me vizitu, dhe duke bisedu me ta, duke bo muhabet, dhe ta t'ju dregoj si ku mra bunar, edhe qohën zbashku, shkojnë prap të bunar. Dhe duke ju tregu shokve ti, se si ka ram bunar, bjen prap dhe vdes, bunar. Pas taj kjo profesorit të kje, subhanallah, nga risku i kësaj bote dhe këti personi ka med vetëm një gotë qumsht. Nuk më nëshme shku në botën tjetër pa e pijat gotë qumsht, që të ka med nga risku i. Për këtë arsye e kanë zerë pe i bunarit, e kanë qunë në vëmën e vetë, e ka piket gotë qumsht, pastaj ka arë prapë në caktimin e Zotit, dhe ka vde, ka dhënë shpirtin, amanetin e fundin në bunar. Nuk gotë njeri u të frigohet pe i risku, vetëm se ti duhet ti marë shkacet që kjo risk vjen dyje, jo, nejmë kukër shpine. Kase njerëzit të ndonë në tri kategori. Kategoria parë është, do të non stop nejmë dhe prisin risk nga tjere, ose ashtrin dorën tjere, si shpeshojnë për çdo ditë rrugëve dhe për adyrëve gjamis të lypë. Këto do të janë bon, imun këtë punë, dhe e shojnë risku në tyre duke shtri dorën. Kjo është gabim. Omeri, radiallahu anhu, i ka re me kam gjik ato kur i ka po duke lypë. Pastaj është një kategori tjetër, thot e kundërta e këtyne, është dhënë atë shumë mas kërkimit të riskut, sa që e kalon fejnë Allahot komplet duke kërku risk. Me zini të retë atë janë gjuma, e janë i namaz, e janë i shpëtim, a i shetë atje në tregë, ose shetë shqitorën e ti, ose punën në punën e ti. Mirë po Allahot ka thonë se, ardhja në gjami është ma e mirë se shqit blerja juve dhe puna juve që e bani në atë kohë. Do të duke mërë mas riskut kanë harru fejnë Allah, dërsa grupi mesatar janë cilët i bashkojnë dyja të bashko, edhe mirën me fejnë Allah, me praktikimin e fejnë Allah, mirë po edhe e kërkojnë riskun dhe din sa që ja ka shkru Allahu, kam ju arë nësë ata i marrin shkacet, cilat dërgojnë dekte, do të kërkimi riskit dhe përfitimi tina. Lash përbërit, po gjithë pëse kërku me i rao ma shkur, mirë po, ja që kanë njëherë njësa pytje. Një shala do të ketë dobi, në menë do të ketë dobi. Lash përbërit. Pytja tjetër është, thotë se a lejohet me e thirë babën edhe nanën, vjerën faktikisht, edhe vjerën, babë ose nanën. Si që është tradit të nejë, të kënejë. Nuk vishë punë një shala, që është jetë fejë, asë gjanë, nëse e thirë vjerën, ose vjerën, do të nanën e respektit. Do të përshkak të respektit që ki ndaj tyre, janë të më shumë, nga se kjo është transmetu nga një gjanë t'i dhe është transmetu edhe nga shokët e pejgamberit, dhe shokët e pejgamberit që ka qenë më të ri, i kanë thirë atë më shumë, o migja jem, ose me mënyra tjera, që ne epë me kuptu neve para prakesh se lejohët me e thirë shenjë respekti dhe i sajë. Pyta tjetër, thot, a është dervishe ajo doaja e Fatimës? Pa dyshim, zanafila e sajë është pej dervishve, ose pej rafidive, oj Fatimja Muhammedit, që mi dyrë të gjennetit. Do të nëse ti logikisht, do të nalësh dhe analizon, qesët e gjennetit nuk janë dorën e Fatimës, radiallahu anha. Ne edhim se Fatimja është një gruje shumë ngritur, do të është vajza pejgamberit, alejselatusera. është gruja Aliut, radiallahu anha. është nana e Hasanit dhe Husejnit. Do të thmive më të dashur të pejgamberit, alejselam. Do të një pafti. është një gruje pej grave më të ngritura në gjennet. Mirë po, Allahu nuk ja kalon kompetencë as Fatimës, radiallahu anha, as Ebu Bekrit, po as pejgamberit, alejselatusera, kompetencën
Când më shtin xhenet? Când më shtin xhenet ose când më nxjerr nga xheneti. Nga sa është kompetencë që i takon vetë Allahut të madhnum. Për me përfundu këtë po e cekini fjalë një dietare që e kanë pyet Vehb ibn Munabbih, ka qenë një dietar i madh i fesë tonë. E kanë pyet disa, kanë thonë o hoxha jo, nga unë, a nuk është fjala la ilaha illallah çelësi i xhenetit? Ka thonë po, gjithsesi është. Mirë po, nuk ka çelës vetëm se ka dhëm. Nëse vjen me çelës i cili ka dhëm, thotë çelët dera xhenetit. Nëse vjen me çelës i cili nuk ka dhëm, nuk çelët po dera xhenetit. E dhëm të këti çelës që e çelë derën e xhenetit, ose dhëm të fjales la ilaha illallah, është namazi, është agjerimi, është zeqati, është kuar janë haqë për ata që kanë mundësi e kështu me radhë veprat e mira. Nëse ti i ban ato, realisht ja ke gry dhëm qelsit tanë që është fjala la ilaha illallah. Për ndryshe ty, edhe nëse mendon se e ke këtë qels, do të ke fjalën la ilaha illallah. Mirë po s'ke arme as një vepër që ja ke ban qelsit dhëm, atër mos mendon se të hapë ty dera e gjennetit. Ose Fatimi radiallahu anha, vjen të qel ty derën e gjennetit. Allah i narujt nga këto bindje që të mundë. Amin, inshallah. Pyetja tjetër thot selam aleikum, jam një grua moshuar, po e kam dëshirë me shku, thot, dëshirë të madhe me shku në haxh. Burri thot nuk më jep lejen, edhe pse do më nikemi kushtet. Si është puna e kësaj? A ka obligim këtë rast apo çfarë të bëjë? Nëse kjo nën ose kjo grua moshume ka mundësi me shku me dikant tjetër në haxh, por vetë burrit vet, për shembull me djalin e tij, djalin e saj ose vlogën e saj, ose në i aqë saj, e kështu me ratë, atëherë e mundët me e nëmë burën të këshpia, edhe me shku në haqëllëk, edhe mës me e përfil urdhërin e burit, ka se urdhëri burit në këtë rast, është kundërshtim me urdhërin e Allah, më nëmë, ka se Allah ka urnu me shku në haqë, ata cipë kanë mundësi fizike dhe materiale, dërsa burin nëse bjen të shkas dhe ndalë gruën, pa ndë një arsye shëriatit, atër gruja nuk do të me përfil urdhërin e burrit në këtë rast. Nëse ka, me ka me shku pej tafërmeve tjerë, që është djali, ose nipi, ose mingja, ogja, ose në i vlaj i ti, i saj, atër e shkon me ata pej dikur. Mirë, për nëse nuk ka mahrem, ose për cjellës gruja, atër nuk e ka obligim haqë. Për shemën i ka mundësit fizike, edhe i ka mundësit materiale. Mirë, për s'ka kush me shoqëru ata pej në haqë, dot as nuk ka vlla, as nuk ka burr, as nuk ka djal, as nuk ka nip, as nuk ka agj. Dot nuk ka asnjë gjall që është prej mahremeve saj ose ka mund është gjall, por nuk ka mundësi me shku me ta, atëherë nuk është kusht, nuk është obligim haxhi për gruan, qase kushtet e haxhit te gruaja janë 3, te burrat janë 2, te grat janë 3. Te burri është dot më koni shëndetshëm, dot me pas mundësi udhimi fizikisht dhe materialisht obligohet haxhi. Dërso të gruja shtohet edhe një kusht që është për cilësi i saj, do të mahremi i saj. Për ndryshe nuk e ka obligim haxhin, nëse nuk e ka mahremin do të prezent. Me preashtim të me dhejbit shafi, që të mendojnë se do të nësë janë një grup gra, lejohet me shku edhe pa për cilësin e burra. Mi po është një rast këtë për nga mberet, ali se ranë, kur një për i sahabive e ka qu grun e ti për haxh, dërso ka shku vet me luftu me pejgamberin sa me bë xhihad në rrugën e Allahut me pejgamberin e Islam, kur i ka tregu pejgamberit alayhis salam se gruan e kum nis për haxh, pejgamberi alayhis salam i ka kthy pe xhihadit këtë person. Pe një vepër shumë madhështore. Lufta në rrugën e Allahut që nëse vdesën ta me sinqeritet shkon direkt në xhenet. Ka thon bashkoi gruas tonë. Nuk e ka lënë që gruaja e tij shkon në haxh pa përcjell. Bashkëdev pyetja tjetër thotë a ekzistojnë sehirët? Pa dyshim se hiret ekzistojnë, mirë po nuk ka nevojë me u frigu pe tyne. Qase Allahu ka tregu se çdo smundje që e ka lëshu, e ka bën edhe ilaçin për ta, ose parambrojtjen për ta. Nëse ti je i devotshëm ose e devotshme, vjej përpik në urdhrat e Allahut dhe i merr shkaqet, që lan e ka mësu pejgamberi alayhis salatu wasalam, atëherë se hiret nuk mund që të bëjnë asgjë aty. Nëse ti i mbështetesh Allahut ashtu siç kërkohet prej teje, atëherë duhet të dish se nuk mundet me arë një gjanë, vetëm se me izën e Allah. Si që është cikë surën Bekare, pikrishtë a jetët e magjisë ose sihrit, se Allah u ka thanë se nuk mund me e bo asë gjanë, vetëm se me lejen e Allah u këmë mund. Ama me egzistu, egzistojnë, do të me i besu, nga se një gjanë tili ka ndohë vetë pejgamberit, alejhi salatu wasalam.
Doamne, kemi shumë urime që këna referu, fillu emisionin tonë, mas pasaj përshëndetje për ty si Hoxha dhe për ditë. Allah është problem që Allah në dhe shumë të kalon edhe shpjegimi që i bënë, Allah është problem për sëri. Një pyetje tjetër thotë, a lejohet puna në institucione ku nuk punohet me ligjin e Allahut? I përshëndet një vëlla Hamiti thotë. Po dyshim se nuk lejohet, do të në to institucione ku nuk punohet me ligjin e Allahut, nuk lejohet me punu në to. Nëse Allahu ka thonë Kur'an, ai i cili nuk gjikon me ligjin e Allahut, ai është prej pabesimtarve, ose prej zullumqarve, ose është prej hipokritëve. Mirë po këtu ka një sqarim. Do të kjo mund tjetë kufër që të nxjerr prej fes komplet, mund tjetë prej mëkate të vëllaja ose kufër i vogël. Do të, nëse ti ke bindjen se ligji i demokracisë ose një ligj tjetër, pa marr parasysh cilin ligj, është më me vlerë se ligji i Allahut. Allah e naruit këtë qëtë minëherë në kufër, qëtë pej fesë. A i cilë e ka këtë bindje, se shëriati nuk vlenë ma ligji demokracisë, ose i komunizmin, ose në ligjë tjetër, është ma ingritur dhe ma i mirë, për këtë kohë, se ligji Allah, kjo është kufër i madhë dhe qëtë pej fesë. A i cilë e ka këtë bindje, do të pendohet të zote, dhe të kthejë të Allah i madhëm, me bindje, ashtu si shna ka porosit Allah. Pastaj e dyta është, ai i cili e barazon ligjin e Allahut me një ligj tjetër. Thotë se edhe ligji i Allahut ban, mirë po edhe demokracia është e njëjtë, ose komunizmi është i njëjtë, cilin tamash nuk prish punë, edhe kjo të qetë pej fesë. Do të ai i cili e ka këtë bindje nuk llogaritet musliman. Nëse e di këtë dispozit edhe vazhdon të tonë, del pej fesë. Nëse nuk e di mësohet, nëse prap refuzon, del pej fesë. Dhe pika e tretë ose kategoria e tretë janë ata cilët e din se ligji i Allahut është më i mirë, dhe se ligji i Allahut nuk ka mangësi, dhe se ligji i Allahut i përshtatet çdo gjenerate, deri në kiamet, dhe se ligjet tjera nuk vlejnë para ligjit të Allahut. Mirë po, Allahu e ka sprovu me këtë mëkat, atëherë ky nuk del pej fesë, nuk ban kufër. Mirë po, thotë, është mëkatar i madh, është gjunaçar i madh. Vetëm nëse ka hi me pretekst ose me mendim që me ndryshu diçka aty, atër këtu shpresojmë që mos tjetë pej këtyne me katarve. Për ndryshe, nëse ka hi, mi për e ka bindin që Kur'ani është ligji, do t'i pa prekshëm, që nuk ka gabime në ta, mirë po, Allah e ka sprovu me këta, atër është e një, sukur me e bani me katë tjetër, për shemë me lanë namazin, ose me lanë agjerimin, ose me lanë zeqatin, edhe pse dhja i që është obligim, mirë po nuk e vepron për përtacisë ose diçka tjetër. Edhe një kosisht që nuk luftohet direkt islami, apo? Në këtë rast, në qoftë se punon në institucion, domethënë edhe në atë institucion është që luftohet islami edhe te punëtori asaj. Nëse ndërsa... islami luftohet direkt prej atë institucioni, atëherë ti nuk guxon të marrësh pjesë atë. Ka se ti realisht atëherë ke gisht aty. Po realisht edhe ti po i lufton, do të po e lufton islamin. Kështu që e mira pe të mirës është me u tërhiq. Pe aty në vend ku luftohet islami dhe ku zgjikohet me ligjin e Allahut. Mirë, por nëse ke mundësi me ndryshu diçka, atëherë mundohet maksimum. Mundohet maksimum. Inshallah. Pyetja tjetër thotë selam aleikum, ju përshëndet dhe ju uroj për emisionin, po shotat ëndër shpesh tulin mi, pastaj thotë shoh dele, hajilir, një shpjegim për këto çështje që do thotë kjo ëndër pasi e shoh shumë shpesh thotë. Vllai sa i përket ëndrave, unë nuk di ti komentoj. Është libri shpjegime të ëndrave. Mirë, po. Është një libër për shpjegimin e ëndrave. Mirë, po njeriu nuk do ta prekopoj veten me ëndra. Nëse ëndrat janë tri lloj. Janë ëndrat e mira nga ëna Allah, janë ëndrat e frikshme nga shejtani i mallkum dhe janë ëndrat që janë mes dyja, ato të cilat po cilën ty gjatë ditës, do të prekopimet ose mundimet, angazhimet që i ke gjatë ditës dhe nga mundi i tepërt, do të edhe ngjum ndejsa je, do të e shën ëndër atë punë që sunë ke kry apo e ke mendje me kry e kështu me radhë. Kështu që nuk ke pse do të angazhon trunin tan, do të e lodh mendjen tënde me do të komentimin e ëndra, do të mbështetesh Allah dhe të vazhdosh jetën. Inshallah. Pyetja tjetër thotë selam aleikum, jam një punëtor që punoj në restorant, a është gjuna me punu aty ku përdoret alkooli dhe me shërbim aty? Padyshim. Nëse ti shërben alkool, atëherë ti je një prej atyre që hyn mallkimin e Allahut më shumë. Ase pejgambera e sam ka tregu me një hadith se Allahu për shkak të alkoholit i ka mallku 10 kategori njerëzve.
Do duke fillu prej ati që e miel, prej ati që e shtryll, prej ati që e bord, dhe kështu me rad, edhe këtu bën pjesa i cili e shërben. A i cili e shërben alkoholin, a i është një prej aty në grupeve që i ka malku Allahu i lartësuam, për mes gjumës pejgamberit alayhis salatu vesselam. Po shumë një hadith tjetër ka thënë pejgamberi selam, kush ka besu Allahu në ditën e kiametit, mos tulet në atë sofër ose në atë tavolinë, ku konsumohet alkoholi, e mos flasim ti me shërbyvet. Kështu që do të bësh një zgjidhje tjetër, mos shërbesh alkool. Një pyetje tjetër, thotë, do të thonë mjaft interesant, thotë punoj në Afganistan, nëse vritem ku shkoj unë? Selam alejkum. Nëse vritesh, ajo që e dim sigurt shkon në botën tjetër. Pa dyshim. Pastaj ku vrit, ku shkon masanej, Allahu alem, nuk kem kompetenca me ditë, vetëm se punën në Afganistan, thotë nuk është e pëlqyme, nga se shëriati jonë, do të thotë ne gjithë e dim se Afganistani është i pushtum. Kështu që ti me i farë njëre je pe atyne që bashkëpunën, do t'jun vej pra të mira, që e cekë ma jetin maherë. Kështu që nuk shiloj asë kanë që të shkën punën, asë në Afganistan, asë në Irak, asë dikun tjetër, nëse fillimisht nuk është, do të fetarisht e lejume, ose e preferume, e dyta jenë rëzikt malë, nga se aty gjendje lufte. Kështu që me i farë njëre ti me durët e tua, për rezikon vetën. Përsa Allah në Koran ka thonë, wala tulku bi aidikum ila tahluka. Ka mos e hudhni vetën e juve me durt e juaj në shkatrim. Kështu që i kisha këshillu gjithë ata që punojnë në vende të tilla që ta kenë kujdes këtë çështje, ka se nuk është pe gjëna të cilat një muslimani do të i lejohet ta bëjë. Është problem edhe pyetjen e fundit, e kemi me qenë se jemi prakt të fundit e emisionit. Selamu alejkum, thotë të hoqë ndëruar, jam në hallë. Shpesh shkoj në xhami dhe jam me zin, shumë po frigona se mos po bëj ndonjë bidat. Hoxha më thotë duhesh të thuash me zë duan e daljes nga namazi farz. Disa xhamat po thonë që je duke bër bidat, një këshill ju lutem, thotë Allah, a më braktisat xhamin apo çfarë të bëj? Selamu alejkum. Mos po e kuptoj çka ke për qëllim me duan e namazit me zonë, se duan zakonisht e bën imami, jo. O fjala Allahu më ke selam, amin ke selam, mund të bëj. Po dishim se këtë gjona nuk ka qenë, do të pensionitet pejgamberit alayhi salatu wasalam, do të kohën e pejgamberit alayhi salatu wasalam, askush nuk i ka praktikuar këtë gjona. Mirë po si kanë mbetë këto tek ne, është një histori e gjatë. Qase pejgamberi alayhi salam është transmetuar pe Aishës radhiyallahu anha, kur ka treguar për namazin e pejgamberit alayhi salatu wasalam, ka thonë, ka dal e ka fal, do të ka fal sunetin në shtëpin tëm, po sunetin e drekës. Pastaj thot ka dalë, ka fal farzin në xhami pejgamberi alayhis salam. Pastaj thot është kthy prap, është fal në shtëpinë teme. Kështu thot ka vepruar namazin e akşamit, ka dalë, ka fal farzin në xhami, është kthy e ka fal sunetin tek shtëpia. Kështu ka vepruar edhe njaci, kështu ka vepruar namazin e sabahit. Do të mos këtë hadith i Aishës radhiyallahu anhu, i cili është i sakt, na bëhet i cili ka në sahihun e muslimit, na bëhet e qartë se pejgamberi alayhis salatu wassalam do të synetet e namazit ti i ka falë vazhdimisht tek shtëpia. Dhe se muezin nuk ka pas tjetër punë, vetëm se me thirë zonin, edhe me thirë i ka meti. Mirë po kjo kam betë ma vonë. Do të kur muslimant kanë fillu me hinë fe, do të muslimant, do të jo arab, kanë fillu me hinë fe në Allahot. Atëherë, për me imësu ata, disa pej hoxhallarëve kanë thonë se, ti bajnë këto me zonë, mrenë në gjami. Njërë që të përfitojnë tjep, do të imsojnë malet. Dhe kështu pastaj kjo ka kalu në tradit dhe sot ne e praktikojmë të këni. Pa dyshim që syneti pejgamberet alejsalatu vesselam dhe e vlefshme është që çdo kush të imsoj vetë. Dhe kure krynë farzin me thonë vetë, Allahumma ente selam, wa minke selam, të barak të jedhe lë gjelali wa likram. Jo me e prit me zinin që t'ja thot doat e tina. Mun ka do një rast me një vend, që po e cekit ashtë, në Ramazanin që shkoj, jo në këta, por në Ramazanin e kalum, ishim niftar me një vend. Dhe mësi që në granëm niftar, shku me e falë namazin e akşam. Edhe ishim me mu një 3-4 haxhi, edhe një person tjetër. Po i thamë haxhis parë, bani kamet haxhi, thot nuk di. Po i thamë haxhis dytë, bani kamet haxhi, thot nuk di. I treti, i katërt, i kështu me radhë, asë një nuk din me bajka me.
Udesht hoxha me moj kametin edhe me fal namazin. Krejt, hoxha. Normal. Kjo është pasojë e kësaj që ne jemi mësuar gjithmonë hazër me prit në xhami. Hajtë se i kryen me zini me hoxhën, unë veç po baj dorë. E ka obligim çdo njoni me mësu rregullat e namazit vetë. Parazit e safi. Do të më bën, pikrisht nuk duhet më bën parazit muslimani. Duhet të mësoj vetë, xhamoj vetë, të jetë shkak. Nëse i bjen puna me u fal vetë, çfarë bën ai? Me zini nuk e njeh mbrapa ka çkon. Ose imami nuk e njeh mbrapa ka çkon. Kështu që ai i cili do të e do me të vërtet pejgamberin alayhisalatu wassalam, ai i mëson gjitha doa që i ka thonë pejgamberi alayhisalam, ose një pjesë tyne në mënyrë që ti përdor namazin e tina. Ne e dim që këto përdot nuk kam balë sunetën e pejgamberit sa mirë po, na kanë mbet neve, dhe ta shkon një kohë, dhe i sa të vendisohen populli, dhe të kthejet ashtu si që ka qenë kohën e pejgamberit sa mdot. Ai cili mund me nej dhe me ndryshu në të nënë, ai cili e shef vetën që nuk mund me ndryshu asë gjohë, ose nuk mund me mësu ma shumë të këtjerë, atëherë, ma e pëlqysh më është që të mirët me vetën e ti, para se të mirët me tjerë. U gjendruar, selamu alejkum edhe Allah shpërblet për gjitha këto shpjegime edhe gjitha këto komentime edhe përgjigjet e tyre që ne ata për këto pyetje. Amin edhe ju inshallah dhe lutsa Allahun që të na bashkojë gjithë në xhenet ashtu siç na ka bashkuar këtë mision. Allah shpërblet. Një herë shikues të nderuar, shpresojmë që të jemi atyre që më së shumti e dojmë Allahun e madhërisëm se krijues pastaj pikë krijesave, ta duajmë pejgamberin e Islam siç na shpjegoi edhe hoxha i nderuar. Përmes suneteve, domthonë praktikimin e tyre të afrohemi inshallah dhe të jemi së bashku me pejgamberin e Islam në xhenet e Firdevs. Deri në emisionin e radhës, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.